Shikues të ndëruar të rëtë këtëra, mi e dhe mirë se ardhet në emisionin e radhës të impozon. Së në të eftuar kemi deputetin aktual të Republikës e Kosovës nga partia Rome Bashkuar e Kosovës, zote Albert Kinolli, me cilin do të flasim rrëtë gjendjes aktuale të komunitetit ra. Mi e dhe mirë se ardhet, zote Kinole. Mi mjë e mbrëma, më shërë gjithë, më falem dhe Si fillim, në aflis një pak për mënyrën e jetizës komuniteti të komunitetit tuaj. Po, të jemi sinqertë, si gjdo Kosovarë, edhe komuniteti rom ka specifikat e veta dhe balafachohet me problemet natyrave të ndryshme në jetën e përdiqme. Duke filluar nga arsimimi, punësimi, edhe problemet tjera që për në shëndetsi dhe procesin e rinë të grimit personat të rrëdhesuar e kështu me A është e vërtet që është duke u punuar me komunitetin rënë në zhvillimin e një gjuhë e rumët të standardizuar? është e vërtet. Ka pas ca levizje pozitive në këtë drejtim. Mirë po, në enda jemi duke, duke punuar me qenë që tashmë veç kemi filluar edhe punën tonë në institucionin më të lartë Lijqëbënës të shtetit tonë në e Republikës Kosovës, ku partia rëmë e bashkuarë Kosovës, më mirë thënë komuniteti rëmë përfatsot me një deputetë, jam unë si deputet i e në Republikës Kosovës nga partija rëngë e bashkuarë Kosovës, për e bëkëja, si që njëhet tradicionalisht, me qenë se është forë parë politike e formuar që nga viti 2000, në periudën e pas lutës, ne kemi dhonë kontribut të janë zakonëshëm në gjitha sferat e jetës që në mënyrët dhe qantë edhe për proceset në për cilat ka kalu Kosova, mirë po, edhe për përmisimin e jetës qytetarët komunitetit Rom. Ne jemi një jemi si subjekt apo parti institucionaliste dhe jemi munduar që gjithë mund të matë mirën edhe për shtetin po edhe për komunitetin cilë në përfacojmë dhe në kuadër kuadrë të Republikës Kosovës bëjmë matë mirën të mundshme për komunitetin Rom. Ne kemi dhonë kontribut të jasë akonshëm në për si për e bëkë, në për gjitha proceset cilët ka kaluar Kosova, po ashtu jemi edhe në nëshkryus të pavarësis të Republikës Kosovës, Partia Romë e Bashkuar Kosovës, apo ma mjërë thënë, komuniteti Romë ka pas për fatësusën e vetë, kryetar një tjerë, Haji Zyrë edhe në bisedimet e Vienës, jemi në shkuës pavarësisë dhe në gjitha proceset e rëndësishme gjithë në shpallën e pavarësisë për e bëkëja dhe komuniteti Romë ka dhënë kontributin e vetë. Gjithmonë duke pas i parim që spari ka ardhën shprejkja në pytje të japin kontributin të tonë gjithë për të mirën e shtetit e mandej të komunitetit. Sa ka ndikuar këj kontributi joj në të mirën e përmjërsimit e jetës komunitetit në Kosovë? Po të jemi sinqertë, nuk mund të jemi edhe aqë të kënaqër, përshka këse bazuar në ligjët e Kosovës, ne emi edhe kushtetutën e publikës Kosovës, ne si komunitet të rëmbë po dhe pakicat tjera, komunitetet pakicat tjera, jenë kategori kushtetuse. Dhe i kemi drejtat tona, cilët ne ipën edhe me kushtetut edhe me ligj Kosova mund të krenohet dhe të mburët që ka ligjet më të avansuara dhe ligjet më të mira, ndoshta edhe në rajon, ligjet të cilat janë në përpushmërit të plot me aki komuniter, apo me legislacionin e bëjes, mirë po në praktik sa zbatohen ato, pa dyshim që lëpër të dëshiruar. Mirë po, ne mendojmë se me punën ton aktive në kuvend, do të japim kontributit tonë maksimal që kemi ligjës sa matë mira për jo vetëm për komunitetin rëmë, për për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, përshka këse e dini se si që gjendja ekonomike apo sa ka pas zhvillim ekonomik dheri me tani dhe një numër të për kohët fundit të për i matë krasim për vitet e kaluara, cilët janë në arsimin të lartë, nuk po mujtë të gjenë, të gjenë vetën apo të gjenë punësim. Sa janë të kunashur komuniteti rëmë për facimin tuaj në kuvendin e Kosovës? Po, sa për informacion nuk kam pasë në delen e krasinë së legislaturën e 4, gjëtësisht vitin 2010 dhe vitin 2014, të jemë deputet në kuvendin e Republikës Kosovës, ku një herit e kam gjenë nën kryetari kuvendit dhe shefi grupit parlamentar 6+, plus, po ashtu dhe kam qenë antar i tri komisione parlamentare, në Komisionin për Integrime Evropiane, në nënkryetar në Komisionin për Komunitetet dhe Këthim, si dhe antar në Komisionin për Mbikëshyrit Finansave Publike. Unë jam munduar që gjithmonë të pranë komunitetit, t'i njëftoj për punën time në Kuvendin Republikës Kosovës, për angazhimet e minja, mirë po duke i mos të në kur anash punët e minja dhe përgjësit e minja si deputet në Kuvendin Republikës Kosovës, mirë po jam nduar që me aktivitetin, angazhimin tim, të japë matë mirën edhe kontributin tim edhe si deputet, mirë po edhe për qashtin e komunitetit apo brengat me cilat dhe problemet me cilat balafashuat komuniteti rëmë. Duke qenë, duke marë parësit që shkollimi është një aftje rëndësishën, sa janë të, si që nërëm puna me komunitetin të uaj, sa i përket shkëllimi? Po, kemi jemi sinqertë, neve, nëse nuk punojmë këtë drejtim, neve na kërstënohet edhe asimilimi. Përshkak se një numër i konsiderushëm, apo më mjërë të themi, me dëna cilët posedojmë nësi subjekt politik, 80% të fmive të komunitetit tronë arsimohet dhe edukohen në gjuhën Shqipe. 1% edukohet dhe arsimohet, arsimohet në gjuhon Turke, një përçindje një përçindja si në gjuhën Bosnjake, një përkallë dhe të atilë, një që është ka kushtëve jashtë akunishtë kushtë rënda socioekonomike, nuk muin që të vazhdojnë mësimin. E, ne jemi të ljumëtur që viteve të fundit me angazhimin tonë si subjekt politik, mos tërë me angazhimin tim personal, po me angazhimin e subjektit politik, me angazhimin e shështri civile, organizateve qeveritare, që, që mirë në arsimim, kemi arritur që për mes projekteve të ndryshme të ngrisim nivellën e vedijesë si të print, ashtu edhe të nëzënës për mes projekteve të ndryshme dhe jemi shumë të ljuntur që viteve të fundit unë mund t'japë edhe disha, disa shifra, disa dana okay. me cilët ne posedojmë për dalim nga viti 2016-2017, nga viti shkolor, ku në qerdhe kanë kan qenë për shumë 26 fëmi, tash nëmri është rritur në 79. Në mësim parafilor, ku kanë qenë vitin e kaluan 88, ta një 117. Në mësim fillor, nga viti i kaluar ku kanë qenë 1271, si vjetë janë 1497. Në shkollat mesme, nga viti i kaluar prej 153, numëri është rritur në 187. Dhe në fakultetet, nga numëri të Kosovës, ku kemi, po flasim shtetërore, ku kemi pasur një 31 studentë komunitetit rëmë, për fatë mirë kjoj numër është rritë dhe si vjetë kemi mbi 50. Ne jemi të vetë diqshëm si komunitet që a du të jonë kryesor dhe arma jonë kryesore, që të jemi barabartë dhe në tregun e punës, është arsimimi dhe vetëm me arsimim të mirë filët mund të jetësim përpala dhe arsimimi është e armë e jonë. A më ndonë nëse diritash gjendje ekonomike e rëndë kalu rolë? të rëndëseshëm në mos arsimimin ose mos vijimin e shkollimit e femijat? Gjithsesi, përshkak se ne derivon, përshkak nivelit jo të knaqën të arsimimit, nuk kemi qenë të barabartë në trejku e punës, kur paramendoni për një vend të thjeshtë punës, kërkohet minimum shkolla e mesme, dërsa konkurenca është jashtë e madhe, atëre normal që përparsi kanë ata që jenë më të lartë. Mirë po, duke pasur parasujë për të faktin, me shifrat që ne jemi optimist se në një të ardhme të afrënd, numri edhe më tej do të rritët dhe kur të vje puna për punësim, do të jemi konkurent barabartë me komunitetet tjera dhe kjo do të ndikoj pozitivisht që edhe përfatsimi në institucione, po edhe numri i nëzënzve do të jetë shumë i knaqëm. Në aflis një pak për gjendin e punësimit të komunitetit të Po, që që ligjet, këto e regulojnë dhe ligjet në foqi të cilët i kemi, neve në është garantuar për komunitetet pakit që përfatësimi jo në institucionet publike duhet të jetë 10%. Për fatë keqë, kjo nuk ka ndodhë dhe nuk po ndodhë dhe tani. Mirë po, ne mendojmë se ma, me angazhimin tonë... Se nuk ka ndodhë dhe rimetash? Nuk ka ndodhë, mund të themë se ndoshta edhe përshka konkurencës më dhe mirë po, ndoshta edhe nuk ka egzistun, nuk ka egzistu dhe një vëndet aqe mirë. Ka pasë rastë për shumë ku në vendet ku kanë qenë të rezervuar apo të kanë atua për komunitetet pak i gjithës është për komunitetin Romë, ka ndodhë që në vend komunitetet, pjestarit komunitetit Romë, është mësu në dikush tjetër. A kemi ngritë zërin? Kemi ngritë zërin edhe njemi agil dhe të përgjeshëm në këtë rast dhe na duke i rësi komunitet, duke i respektu ligjet të poqit Republikës Kosovës dhe kushtetutëm Republikës Kosovës si, lakt, si akt ma i lartë juridikën në shtetë, ne do të bëjmë pa mundurë, do të luftojmë me metje diplomatike që të imbrojmë interesat e komunitetit të dhe të përfatsojmë në mënyrën sa më të mirë dhe më të denjë. Uh, Shëndetje normal që është shumë i rëndësishëm. Uh, si që ndronë komuniteti romë në qasën e kujdesit që Po, viteve të fundi pa them që ndronë pak më mirë, Ne kemi pas edhe takimet shpeshta edhe me drejtoritë e komunalit qëndetsis, po edhe në nivel qëndror, mirë po kemi fritzuar mundësi tona që edhe si deputet, edhe si grup parlamentar, përshkak se shteti yn ka marveshje me tri shtete, me shtetin e Macedonis, Shqipëris dhe Turqis, ku me marveshje të ndërsjeld, edhe përmes Ministri Shëndecis, mund të dërgojmë personat të cilat nuk mund të gjenë shërim në Kosovë të shërovënë jashtë vendit. Ne kemi pas një 4-5 raste para 2 viteve, ku kemi pas pacientet komunitetit tronë, ku në kanë mund të gjenë shërim në vend, dhe ata jenë shëru në Tiran dhe në Turqi, në Istanbul. Dhe këtë praktikë dhe të vazhdojmë të ndjekim edhe më tejë. Për fund, a thoni hapa tuaj në regullimin e kushtëve të mira për komunitetin tuaj? Kemi, ne kemi nevoj, jo vetëm në një sfera, por në vetëm një porët tjetës punojmë, mirë po duke filluar për arsimimit pa në fushën e shëndetsis, procesin e reintegrimit persona të realësuar i cilë është jasë zakonisht i rëndësishëm, për kështë se kemi një numër të konsiderushëm populatës apo të komunitetit romë të cilët muajëve të fundit dhe këtë vitë të fundit po këthehen nga shtetit e përëndimit, këta njerës fmitët të në duhen, duhen të arsimohen, duhet të kyqen e procesin mësimorë, duhet të ju sigurohet vend strehim, duhet të ju sigurohet veshëm bathje dhe të ju jipët ndihma adekuate emergjente për 6 muajt e parë. Dhe ka, ne kemi përnua dhe natë drejtim, përshka se dhe më herët e ceka se neve dita ditës për në kërsnohet asimilimi, mirë për, për, me aktivitetet tona për ditëshme, edhe si subjekt politik, edhe me bashkëpunim bashkunime shështinë civile, ne me, fanat, me fanatizëm jemi mundu të arruajmë identitetin konë tonë komtarë, të shkërmin tonë, dhe gjitha ato që nga bëjnë ata që me dërtet jemi, si romë, krenohemi që jemi romë, kemi dhënë gjithë shka për Kosovën, kemi qenë pjesë e gjitha proceseve në Kosovën e pas luftës dhe mendojmë që në shushrin e rej Kosovare meritojmë një pozit shumë më të favorshme edhe më të mirë për cilën ne du të angazhuami dita ditës më të hepër. Edhe në ishpresim tjetër, shtë. Shikues të ndëruart, rëtë këtë rekë, ka që për sante, javën tjetër.